Sipas jush, sa vite ka qenë dënimi më i gjatë me burg? Mund të më thoni? Shiko, është dikush që nuk e di, është e pamundur që ta gjeni, por unë do t'ju lë pak sekonda. Nëse e gjeni, shiko, nëse e gjeni dhe e shkruani me njëherë tani, jo pasi ta keni lexuar, do t'ju jap një drek. Dëgjojeni me vëmendje sepse është vërtet kurioze, sepse do t'i them përveç kësaj do t'i them edhe burgun më të shkurtër. Pra, burgu më i gjatë sa vite dhe burgu më i shkurtër se sa kohë. Në vitin 1980, një grua Shemoi, gruaja një oficeri tajlandez, kishte mbetur e ve. Dhe ajo kërkonte që të kishte sukses. Dhe dinte disa teknika, njëra nga teknikat, sepse burri, duke qenë oficer dhe duke qenë në ministri, dinte shumë gjëra, shumë teknika të ndryshme se si mund të vinte njerëzit. Dhe kjo zonja për disa vite me radhë punoi që të mblidhte njerëz me ata që donin të investonin para. Dhe kështu bëri. Dhe arriti që të bënte një teknik e quajtur teknika Ponzi, e keni dëgjuar sepse ua kam thënë edhe një herë tjetër. Pra është një forma Ponzi që mbledh disa njerëz, kush është i Zoti, mbledh disa njerëz që investojnë dhe secili me fjalë mbështetet tek njëri tjetri, njëkohësisht varet nga teknika, por njëkohësisht ai që i ka në dorë mund të bëjë dhe investime dhe me ato investime të pasurojë jo vetëm ai, por të pasurojë të gjithë së bashku. Dhe këtë kërkoi që të bënte edhe kjo zonja dhe arriti që të mblidhte $200 milion. Por në fund fare ja u hodhi të gjithë dhe i vodhi $200 milion. Dhe bëri gjëja sikur kishte falimentuar. Dhe kjo zonja donte që të ikte nga Tajlandia. Dhe e kanë kapur në një fshat të humbur, sepse ajo mendonte që mund të kalonte nëpërmjet kufirit, jo me avion ose me mënyra tjera. Dhe në vitin 1989, mos gaboj, e dënuan. E dënuan dhe pati një gjyq që bëri bujë të madhe. Dhe e dini se sa e dënuan? E dënuan me 141.078 vite. E dëgjuat mirë. 141.078 vite. Pra 141.078. Po. Kështu që merrni në mend 141.000 vite. Është burgu, me fjalë ose më mirë, gjykimi për të burgosur një njeri më i gjatë i historisë. 141.000 vite. Sikur të kishte bërë 30.000 vrasje, parafërsisht. Megjithatë, e keqja nuk ishte kjo, sepse ligji, nëse ligji do funksiononte në Tajlandia, do gjenin mënyra se si mund që ajo të shpërblente atë që bëri, por ç'është e vërteta, kjo zonja u dënua 20 vjet në fund fare, me fjalë i than, edhe pse e dënuan fillimisht me 141.000 vite e 78, pastaj e ndryshuan dhe bën 20 vite, që në të vërtet ajo bëri rreth 8 vjet, parafërsisht. Dhe kur doli dhe filloi jetën nga e para, pra nuk pati një mënyrë për të kthyer mbrapa parat atyre që u kishte marrë, sepse thoshte që kishte falimentuar dhe nuk kishte më para. Kështu që me ato para, ose një gjysmë prej tyre, sepse padyshim dikujt i dha para që të dilte nga 141.000 vite, të dilte me 8 vite burg. Dhe padyshim jetoi derisa vdiq para disa kohësh. Dhe kjo ishte gjykimi më i madh i një gjykate botërore, pra koha më e gjatë e dënimit në të gjitha kohërave. 41.000 vite e 78. Kurse në vitin 2019 do t'ju them sepse atë për të qeshur e themi gjithmonë në fund, si thamë janë atë të hidhur në fillim dhe tani them atë për të qeshur. Në vitin 2019, dy të rinj ishin bile 2 vjet para vitit 2019, pra në vitin 2017, dy të rinj
u betuan mes njëri tjetrit nga Anglia, që të dy këta, u betuan mes njëri tjetrit që do duheshin derisa të ishin gjallë, si bëjnë të rinj gjithmonë. Dhe nuk jam mbaj mend emrin këtij djaloshit, por një djalosh 23 vjeçar. Dhe erdhi momenti pas një viti, gjysmë 2 vitesh, që kjo vajza donte që t'ishte më e lirë. Dhe kishte zënka me djalin. Dhe teksa u zun një ditë, i thot ky, dëgjoj, tha, nëse ti do më lësh, tha, unë do të thyej dritaren. Dëgjuat mirë. Po qesh, sepse po t'ishte ndonjë shqiptar, do i thoshte unë do të thyej dhëmbët. Edhe ky i tha, unë do të thyej dritaren. Djali mirë, pa hajde. Dhe i thot kjo, unë nuk të lë, thot, për asnjë, thot, nuk ka, kur pas një viti takoi dikë tjetër kjo vajza, edhe u filloi dashurosh me këtë të riun. Dhe i tha këtij, shiko, tha, unë nuk të dua më. Ky vajti siç i kishte premtuar edhe thyu dritaren. Nejse, pas i thyu dritaren, edhe mëse e thyu, me fshes. Është e vërtet, me fshes shtëpie. Me ato fshesat e shtëpisë që kjo kishte në obor, i mori fshesën edhe ja thyu dritaren. Tani, pse thyu dritaren, e kapi policia dhe futi brenda. Policia më keq se djali. Truthar ai, këta akoma më keq. E morën e futën brenda dhe dini se sa e dënuan? E dënuan me 50 minuta burg. Ky është burgu më i shkurtër i historisë. 50 minuta burg. E dini pse qesh? Shkof për mbar inshallah. Qesh sepse më gomer janë policët. Se sa si mund të vesh për një dritare të thyrë të futesh djalin brenda në burg. Në burg, sepse ai u cilësua si burg. Pra ai u krijua një kartel që krijuan që ai si i thot, u bë pis, nuk më vjen tani, ajo, si e sporcata la fedina penale, nuk më vjen tani në Shqip, më fali. Në fjalë, reputacioni ti u prish, sepse tashmë është shkruar që ai ka bërë 50 minuta burg. Pra as një ditë, as 2 ditë, por 50 minuta burg. Pastaj e nxorën. Dritaren e pagoi, sepse i thanë do të pagosh dëmin. Vajti dhe buri dritaren me një që dinte gjallë. Është e vërtet, është e vërtet, nuk po shtoj asgjë. Por nuk maj mend emrin. Josh, një tip, nuk e maj mend. Josh, ndoshta. Dhe doja luktu, nëse nuk e gjeni doja luktu. Por 23 vjeçar, një djalë 23 vjeçar nga Britania, pra nga Anglia, që thyu xhamin e të fejuar sepse ajo e la. Dhe policat e morën arrestuar dhe futën në burg për 50 minuta. Kështu që këto janë dy ekstremitetet e burgut që janë bërë ndonjëherë në historinë e njerëzimit. Pra, në historinë e njerëzimit është burgu më i gjatë 141.000 vite, i kësaj zonjës në Tajlandi, dhe burgu më i shkurtër në Angli që është ka qenë 50 minuta. Unë ja u thash tani, po andej nga anët tuaja, si i dënoj njerëzit. Ose më mirë, juve kur ju lë e fejuara, ose juve vajza dhe gra kur ju lë i fejuari, çfarë bëni? Thyeni xhamat apo? Bëj shaka. Hajde. Pres komentet tuaja, si gjithmonë, edhe kalofshi një mbrëmje të këndshme, sepse duhet ndonjëherë dhe kështu për të qeshur. Unë i vendosa që të dyja këto,
sepse doja të tregoja historinë e asaj, por kemi treguar edhe herë të tjera të kësaj italiandezes që se si u tall me njerëzit edhe u vodhi $200 milion, kështu që keni kujdes kur investoni, të investoni në vende të duhura. Vendet të duhura janë bankat shtetërore, që janë kryesoret, dhe ose tek në truall, në shtëpi, me fjalë gjëra që ju jepni para dhe blini. Këto janë investimet më të rëndësishme dhe më efikase. Kështu që ju përqafoj, kalofshi një mbrëmje të këndshme.